Ambasadorja Gjermane Suzan Schultz ka qenë në një vizit kortezie në bashkinë e Korçës, ku është takuar me zvendës kryetare Benila Themeli dhe drejtues të tjerë, duke e shprehur vlerësime për ndryshimet që kanë ndodhur në qytetin e Korçës, qytet që sipas saj është kënaqësi ta vizitosh. Ajo ka dhënë mbështetjen për të tjera projekte që kanë të bëjnë me zhvillimin urban dhe bashkëpunimin e mëtejshëm me dy vendeve. Nga ana tjetër, zvendës kryetaria Benila Themeli ka përmendur investimet që janë bërë të mundura falë mbështetjes së Bankës Gjermane KFW, duke kthyer Korçën model dhe pararendës të qyteteve të tjera të Shqipërisë. Qyteti i parë në Shqipëri që ka 24 orë ujë të pishëm dhe një sistem modern të ujrave të përdorura, fal financimit të Bankës Gjermane për zhvillim KFW. Dhe ka qenë ky hapi i parë i rëndësishëm i bashkëpunimit midis Korçës dhe Gjermanisë, por një hap shumë i rëndësishëm duke na bërë qytetin me infrastrukturën më të mirë nën toksore në Shqipëri dhe qytetin e parë me 24 orë ujë të pishëm në Shqipëri. Që i ka çelur rrugën shtrimit me kaldrëm të 5 lagjeve tradicionale, po të financuar nga Banka Gjermane për zhvillim dhe qeveria shqiptare, jo vetëm referuar kësaj mundësie financimi, por dhe referuar modelit të zhvillimit të qyteteve gjermane, Korça dhe të shumë qyteteve tjera, të vendeve tjera evropiane, Korça po ecën në një rrugë zhvillimi që nuk ditë ndalet. Sidomos këto vitet e fundit dhe me një financim të qeverisë shqiptare, është mundur të rikonstruktohet apo të transformohet pjesa më e madhe e hapësirës urbane në qendër dhe periferi të qytetit.